Ne do të kemi një komunikim në këtë mëngjes me Wilson Imamajn, është politolog nga Bursa në Turqi, studiuesi politikave atje, ndërsa së fundmit ka qenë Turqia që i është bashkuar vetë Kosovës me forcën e vetë ushtarake, ndoshta për të folur pak për marrëdhëniet diplomatike mes Kosovës dhe Turqisë, do të kemi Wilsonin në këtë mëngjes. Imamaj, mirëmëngjes. Forca ushtarake kanë mbërritur në veri të Kosovës, ndërkohë pyetja e parë që mua më lind është forcat ushtarake janë në ndim të Kosovës apo për të normalizuar të dyja vendet, duke qenë që Turqia ka një marrëdhënie shumë ngushtë me të dyja vendet, edhe me Serbinë por edhe me Kosovën. Tani mund të pikë së pari më lejoni të shprehem se vendosja e forcave të Kosovës në vendosja e forcave të Turqisë në veri të Kosovës ishte një kërkesë e të ajo po qeveri turke nga kryetari i NATO-s, zoti Stoltenberg, i cili ja kërkoi personalisht presidentit Erdogan. Tani, Turqia, si çdo shtet i madh dhe e cila është në këtë kohë një antare e fuqishme dhe rëndësishme e NATO-s, por në këtë kohë një aleate e Shteteve të Bashkuara dhe Evropës, kërkon që në veri të Kosovës dhe veçanërisht në Ballkan, ndërmjet serbe dhe shqiptarëve mos ketë probleme. Pra, kërkon që të ruaj paqen. Qëllimi i Turqisë është paqe ruajtja. Cila është historia e marrëdhënieve diplomatike midis Turqisë dhe Kosovës, nëse mund dalemi këtu? Po, në lidhje me këtë të mund të them që Turqia është nga shtetet e para e cila e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Sipas të dhënave zyrtare, njihet si shteti i shtatë, i cili e ka njohur që ditët e para. Por, si pas disa dënave tjera, njëtë si shtetë i dytë pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Turqia është një shtetë i cili ka një të shkuar shumë të vjetër me Kosovën, sepse kemi një bashkëtetjes 500 vjeçare, ku një pjesë e shqiptarve, një pjesë e mirë e shqiptarve të Kosovës ka qenë bashkë drejtues në shtetin Osman. Por ajo që ka qëllim Turqia në Kosovë është që ta ruajë dhe në Ballkan veçanërisht është që ta ruaj atë identitetin, atë kulturën shumëllojshmërinë kulturore, atë mozaikun kulturor, fetar dhe etnik. Pra nuk kërkon që ta prish, sepse, si që dini, zona e Ballkanit dhe zona e lindjes mesme janë dy zona nga më problematiket në botë. Për Ballkanin thuhet se është fuqi baroti. Po një historit në gjashme ka dhe lindja e mesme. Nuk duhet të harojmë që lufta e parë botërore ka nisur nga Ballkani. Nuk duhet të harojmë që Aleksandri i Madh ka dalë nga Ballkani. Po në të njëjtën kohë dhe lindja e mesme, pse nga Ballkani, sepse andej kanë dalë persët, dhe persët të cilët luftuan me grekët. Pra, Ballkani dhe lindja e mesme janë dy zona të rëndësishme botërore të cilat kanë vendosur fatin e botës. Turqia që pas njohjes së pavarësisë. Jo vetëm njohjes së pavarësisë, por ka luajtur edhe një rol në marrjen e pavarësisë dhe në ndikimet të ndryshme që ka pasur Turqia në Kosovë. Ka luajtur një rol, çfarë roli ka luajtur? Pra ka luajtur rolin diplomatik. Gjatë gjithë kohës Turqia ka qenë në mbështetje të Kosovës dhe të popullit të shqiptar, sepse Turqia e di shumë mirë që shqiptarët janë një popull shumë i rëndësishëm dhe luajnë një rol kyç në Ballkan. Pra pa shqiptarët, pa faktorin shqiptar në Ballkan kur nuk mund të ketë paqe. Por në të njëjtën kohë, përveç anës diplomatike, Turqia ka luajtur dhe rolin në stërvitjen e pilotëve. Pilotët e parë të Republikës së Kosovës para 2-3 vitesh të mos gaboj janë stërvitur, pra janë edukuar në Turqi, por jo vetëm, ka luajtur rol në edukim, në hapjen e disa shkollave, në marrjen e studentëve nga vendet e Kosovës, por ai roli më i rëndësishëm është roli në biznes. Shumë kompani të ndryshme turke me iniciativën dhe me nxitjen e shtetit luajnë një rol të rëndësishëm në ekonominë e Kosovës sot. Por jo vetëm, Turqia në të kohë luan edhe rolin e mbajtjes së balancave, pra e ruajtjes së paqes në Kosovë, sepse një pjesë e forcave turke prej vitesh vazhdojnë të kenë rol në Kosovë në Prizren. Ju përmendët, Wilson, përmendët zhvillimin ekonomik që është shumë i rëndësishëm për një vend, përmendët edhe arsimin që është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Cili është roli midis Kosovës edhe Turqisë për sa i përket zhvillimit ekonomik? Mardhënjeve të tyre të shkëmbimit ekonomik.
Edhe aktualën, ne dim që Kosova ka ngritur dhe peticione për të ndaluar mallrat serbe për të futur në Kosovë. Ka qenë ky një vendim edhe i viteve më përpara, por këtë vit me iniciativën personale të bizneseve të ndryshme, asnjë qytetar zotohet që të mos blej mallra serb. Ai vjen në ndim Turqia në këtë rast? Po, në fakt, kjo qëtat është shumë e rëndësishme sepse është një nisme presidentit Kurti, që për mendimin tim po luan një rol shumë të rëndësishme dhe është shumë i drejt në atë që po bën, sepse ai po ecën si pas kushtetutës dhe të cilin ja lejon Republika e Kosovës dhe ka për qëllim që të krijojë një pavarësi ndaj Serbisë në lidhje me ekonominë. Turqia gjithmonë ka qenë është do të jetë në ndim të Kosovës. Pse? Sepse në Turqi lobby më i madh i shqiptarëve, mund të them aty gati tek 80-90% janë me origjinë nga Kosova. Ata kanë dekada që jetojnë në Turqi, por në të vërtetë gjithë tyre janë dhe shumë të fuqishëm dhe kanë ndikuar lobby pra gjithmonë të organizatë qeveritare dhe lobby ndikojnë në politikën e jashtme të çdo shteti, sepse jetojmë një botë globalizuar dhe në botën e globalizuar në cilën jetojmë nuk është më shteti i vetmi faktor. Pra Turqia ka marrë parasysh të mbrojë edhe të ndoshta të fusi në treg mallra të ndryshme të cilat këtë blokim që ka bërë Kosova nga mallrat serbe, ti zvendësoi Turqia. Patjetër, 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 gjithmonë ka qenë dhe është e gatshme. Dhe kjo vazhdon të dot. Shumë biznese të Kosovës kanë lidhje të fuqishme me Turqinë. Lidhjet e biznesit me Turqinë janë në nivel të shkëlqyer mendoj. Ndërkohë presidenti i Turqisë ka një lidhje shumë të ngushtë edhe me Serbinë. Si është duke menaxhuar të gjithë situatën? Ardha në ndihmë Kosovës ndoshta mund të prishi relatat apo marrëdhëniet me Serbinë? Nuk mendoj kështu, sepse Turqia, ashtu si shtetet e tjera të mëdha, si qenë shtetet e bashkura apo Rusia, por Turqia ka një rol shumë të rëndësishëm në Ballkan. Pse? Sepse ajo procesi 500 vjeçar aty ka bërë që turqit bashketojnë dhe të bashkëveprojnë jo vetëm me shqiptarët, por një të kohë edhe me serbët. Pra Turqia si një shtet i madh nuk ka qëllimin, dhe një shtet i rëndësishëm nuk ka qëllimin që të mbajë njërën anë dhe të lë palën tjetër. Ajo që kërkon Turqia është që të ketë një stabilitet, të ketë një zhvillim ekonomik dhe Ballkani të jetoj, të bashkëveproj në paqe. Dhe presidenti Erdogan kur ka ardhur në Serbi ka shprehur dhe vetë që ne si Turqi nuk kemi interesa territoriale në Ballkan dhe nuk delojmë askënd që t'i shikoj këto zona si zona influence. Por, mostarëm që Turqia atje me të vërtet ka një ndikim në Serbi, po ndikimin më të madh e ka në pjesën e Sanxhakut. Të si që dini pjesa e Sanxhakut është një popullsi me përqindje të madhe të besimit mysliman, të cilët janë me origjinë boshnjake dhe shqiptare. Pra është e detyruar që të ketë lidhje me të gjitha vendet e Ballkanit, por ajo që kërkon Turqia është që të zhvilloj të ndihmojë në rimëkëmbjen e këtyre vendeve. A ka pasur deklarata nga presidenti i Turqisë për sa i përket vetë Serbisë dhe gjithçka që është duke ndodhur atje, sot do të ketë edhe bisedime nga të dërguar amerikanë, të cilët do të diskutojnë për zgjedhje të reja në veri të Kosovës? Po, më njëherë, pas dërgimit, pas nisjes së trupave të parë në Kosovë, Ministria e Mbrojtjes së Turqisë... Më faqë të ndërpres, sa trupa, janë 500 trupa në Mosgaboj? Afërsisht janë 500, por unë nuk kam ndonjë informacion të detajuar të saktë në lidhje me sa trupa do të marrin pjesë, por ajo çfarë ka shprehur Ministria e Mbrojtjes së Turqisë është se për herë të parë ka bërë një deklaratë shumë të fuqishme dhe deklarata është kështu: shkojmë në ndihmë të shtetit tonë mik, vëlla të Kosovës, në mënyrë që të ruajmë paqen dhe sigurinë, paqen, sigurinë dhe stabilitetin. Me të vërtetë kjo është një deklaratë zyrtare dhe është shumë e rëndësishme. Pra një deklaratë që direkte e lidh politikën e jashtme turke dhe tregon rolin, rëndësinë e madhe që ka Kosova dhe ruajtja e paqes atje për Turqinë. Nuk e di pse, por insistoi tek marrëdhënia e Turqisë me Serbinë, duke qenë që deklaratat janë publike, shkojmë në ndihmë të vëllezërve tan në Kosovë. Drejtë për së drejti, fajsimi shkon drejt Serbisë për gjitha aktet që janë bërë. Jo të vëllezërve, po më fal të shtetit vëlla dhe mik. Të shtetit vëlla dhe mik. Pra, në këtë kontekst, ndoshta krijon një hapësirë drejt Serbisë dhe
absolutisht fajsohet drejt për drejt për gjitha gjërat që janë duke ndodhur në Serbi, sepse ka pasur deklarata nga amerikanët, gjermanët edhe të tjerë ndërkombëtarë, të cilët kanë fajsuar Albin Kurtin për vendim të nxituar për futjen e kryetarëve në veri të Kosovës. Ndërkohë nga ana tjetër Turqia si duket mban një tjetër shëndrim. Nuk mendoj se është faja Albin Kurti, sepse Albin Kurti i kishte për të zgjedhjet në Kosovë kanë qenë për të mbajtur në prill të vitit 2022, por në mënyrë që mos lëhet probleme në dhjetor të 2022-shit, por për të mos krijuar probleme Albin Kurti e zgjati. Tashi duhet kemi parasysh që nacionalizmi serb është një nga nacionalizmet më të egër, më të ashpër, po më të ashpër në botë. Ne shqiptarët me të vërtetë, dhe ne shqiptarët jemi shumë nacionalistë, po kur në historinë tonë, as në historinë e Evropës, as në historinë e Ballkanit, kur nuk kemi kërkuar që të zgjeremi territorialisht, duke vrar njerës, duke bërë masakra, genocide, e tjera. Imama, ju si politolog dhe studiuesi si politikave ndërkombëtare, si shikoni raundin e dytë, do bëhet një zgjedhje, do bëhen zgjedhje të reja në veri të Kosovës. A ka zgjidhje, sepse Albin Kurti vetë ka thënë që mund të kemi vota të tjera, mund të kemi proces zgjedhor tjetër, por do të kemi zgjidhje? Për shumë, nuk e din, qofë se bëhen zgjedhje të reja dhe ndodhë që në atjendo ato zonat me shumicë serbe, sepse serbët nuk dore në votime, me sa kam unë haber, sepse nuk jam specialist i Serbisë, por në qofë se ndodhë një ndryshim që ato zonat i marim përsëri krye bashkjakët serbë, ndoshtë ta gjendja mund të qetësohet, por duhet ta dim që historikisht konflikti në Ballkan ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, pra ndërmjet që dhe sërbe, ka vazhduar dhe ka për të vazhduar deri, nuk e di se kur tash është një konflikt i pashmangshëm. Pse? Edhe kjo ndikon vetëm nga ana sërbe, sepse pjesë, ata janë që gjithmonë e ndezin konfliktit. Shqiptarët janë më tolerant në këtë pjesë, kërkojnë që tjetojnë në paqe, por historikisht e të edhe gjithë bota. Mund të themi që para një jave, a dy jave, një tenist sërb shumë i njohur, i cili luan me Francën, shkruan që Serbia është, Kosova është zemra e Serbisë, ndaj ju lutemi shumë, ndalojeni dhunën. Pra, njëtë botërisht, Shtetet e Bashkuara kanë pranuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë fajsuar Albin Kurtin për mënyrën se si veproi. E kam ndjekur dhe atë deklarat. Në parlament Albin Kurti është fajsuar drejt për drejt për mënyrën se si veproi, deri kanë shkuar deri aty analistët sa e shikojnë si një tërheqje e vëmendjes nga ndërkombëtarët, pra ta ketë bërë këtë gjë për shkak të vëmendjes. Si e gjykoni ju? Nuk kam ndonjë koment në lidhje me Shtetet e Bashkuara, por di këtë gjë që Shtetet e Bashkuara janë një nga miqtë më të rëndësishëm të shqiptarëve. Dhe Kosova është pallur e pavarur me ndihmën e madhe e jashtë mase të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shqiptarët kanë një vend strategjik, ndodhen në një vend strategjik, i cili është dhe një barier ndërmjet lindjes dhe perëndimit. Ndaj që historikisht kemi qenë detyruar që të kemi lidhje me fuqitë e mëdha. Për mendimin tim, fruma jonë pro-amerikane duhet të vazhdoj, po në tim të kohë dhe fruma pro-evropiane dhe pro-turke, sepse Turqia është një aleate dhe partner strategjik. Cilat janë interesat strategjike, nëse mund të ketë interesat strategjike që absolutisht gjithmonë ka mes vendeve të ndryshme, interesat strategjike të Turqisë në Kosovë? Interesat strategjike, me qënë se Turqia bashkë vepron dhe punon me Amerikën, në titën për dhe qëllimi Amerikës mendoj dhe i Turqisë është që në Balkan të ketë një paqerojtje, por të pritet, ose më saktë ndikimi rusë, pra të pritet hovë ndikimi rusë, mendoj. Dhe këto shtetë tjetër i madhë, Turqia në fakt nuk ka ndonjë plan, do me thëmë, për ndonjë pushtim, apo për, si ta them, që tashti në dorë Balkanin, kryesore është që tash të ketë një zhvillim dhe ta të kryoj njëri më këmbje. Por, qëllimet e fuqive të mëdha, si që janë Amerika, është që të presë ndikimin rusë, sepse që ka qenë historikisht
ndikimi rus është i rrezikshëm për edhe për shqiptarët mendoj, por edhe për pjesën më të madhe të Ballkanit dhe për Evropën gjithashtu, po e shikojmë këtë në konfliktin Rusi-Ukrainë. Ndërsa vjojnë diskutimet edhe për sa i përket zgjedhjeve të reja, unë falenderoj shumë Vilson që të kisha në këtë mëngjes. Nuk e di, forcat ushtarake turke do të qëndrojnë për javë apo ndoshta edhe për ditë të tëra me radhë në veri të Kosovës, ndoshta edhe kur të zhvillohen zgjedhjet e reja dhe për të parë dhe për të marrë një stabilizim të gjithë këtij destabilizimi që është krijuar në mes Kosovës edhe mes Serbisë në kushtet kur është bërë një trumpetim edhe për asociacionin edhe normalizimin midis dy vendeve. Unë falenderoj që të kisha në këtë mëngjes. Ju faleminderit dhe juve.